Banorët e Malësisë së Grubinit kanë rreth 1 javë pa energji elektrike. Si shkak ka shërbyer djegja e një transformatori që ka lënë disa ditë në rrësirë banorët e kësaj zone. Ndërkohë mësohet se një grup i banorëve të Malësisë rrethit Grubinit janë ngritur në protestë duke kërkuar zgjidhje menjëhershme të këtij problemi emergjent për jetën e tyre. Nga ana OSHE-s është njoftuar se prej ditës së premte punojnë se këtij institucioni ka nisë punë për riparimin e transformatorit të djegur, ndërsa do të bëhet zëvendësimi me 2 transformator të tjerë. Drita s'kemi. Vrem rejë që kam të komendat të bunë, he. Si duk, asi herë s'kemi drita, asi lue drita s'kemi në. Na kanë bu. Pari t'i pagu një. Sa pëshatra? Ha? Sa pëshatra? 16 pëshatra. Na kanë bu ne plus. Plus, asa i shka pas në bolë divisit t'i kur, ka 500 milek. Na kanë bu 25 milek në mujt me pagu. Përveç dritave 15 milek e 25 plus. Vesh me t'i baj nes, jo me t'baj për dit, vesh me t'i baj dritat nes. 25 milek mujt, plus dritat, 85 milek pensionis. Vrej, dritat, e na forfejt 12 milekshin, he, vrej, dritat, pensionis, di pensionista, pa dritat 6 mujt. Shka bën vakaj, a shka dritor, a shka elektrik, a shka shiveri, a shka si zen. Që se këm lje pas kam, mas mu gruja për mram, e këm morë nga mord, prej delbisht e këm brum spital. Se s'kisha drita, s'kisha zesen. A s'ka rruga, a s'ka uja, a s'ka drita. Banorët janë larguar me premtime se gjendja do të stabilizohet, por kanë deklaruar se do të rikthehen protestave pas 2 ditësh, nëse gjendja nuk normalizohet në furnizimin e tyre me energji elektrike.